Si pari aktiviteteve të javës kulturore të kinës u hap me ekspozitën Miqt Art e Histori në Galerinë e Arteve në Tiranë. Në ekspozitën që të qëndroi e hapur për një javë janë të ekspozuara 60 vepra të realizuara në akuarel nga mjeshtrat botror të njohur kinez dhe jo vetëm. Punimet na sjellin afër natyrën dhe peisazhin kulturor, folklorin aq intrigues të dy vendeve, veprat të cilat artistët kinez i krijuan gjatë udhëtimeve në Shqipëri. Kemi disa muaj që punojmë për këtë ekspozitë, kemi ftuar artistët absolutisht më në zonë ndërkombëtare si Li Uji, Li Qiaoqing, Zhu Tianjia apo Hong Shan, cilët kanë qenë në Shqipëri dhe pikërisht rrugëtimin e tyre me duke shpërndar kulturën e tyre dhe duke marrë atë shqiptare apo anasjelltas, vim sot me një ekspozitë me rreth 60 punim. Me po aq emocion vjen peisazhi kinez përmes syve dhe duarve të mjeshtrit shqiptar, kuratori i ekspozitës Helidon Haliti, realizuar në udhëtimet e tij në Kinë. Është një ekspozitë kryesisht e mbajtur në teknikën e akuarelit, ku shkolla kineze është nga më të mirat në botë dhe kanë ardhur shumë shpesh, kanë demonstruar live, kanë dhënë mësime falas si sa po bëri mjeshtri Li Qiaoqing. Kjo ekspozitë përkon me 75 vjetorin e miqësisë mes dy vendeve, për të cilën ambasadoria e Kinës thotë se synohet të forcohen në të ardhmen. Besoj se kjo ekspozitë do të luaj një rol pozitiv në forcimin e miqësisë midis njerëzve të dy vendeve. Në epokën e re, marrëdhënie dypalëshe janë zhvilluar në mënyrë të shëndetshme dhe të qëndrueshme. Pala kineze dëshiron të forcojë koordinimin me palën shqiptare për të forcuar marrëdhënien dhe bashkëpunimin mes dy vendeve në të ardhmen. Ekspozita është organizuar nga ambasada kineze në Shqipëri me mbështetjen e Ministrisë së Ekonomisë, Kulturës dhe Inovacionit, në kuadër të javëve kulturore ndërkombëtare.